Bismillah. Po shefni këto produktet para meje, unë jam Hoxha Lulzim Susuri, pse ku marrë tash me i bon reklam produkteve, për arsye se i keni original. Çka në kjo? A edhe pse e ka për qëta, se që është baza, që është baba, Aronia. Jemi në firmen e Arti Fruit, ose Fruit, po na i kemi baza Aronin. Këtu jemi në Prizren, tek fabrika e Esad Berishës, Allah e rujt, i cili zyrën apo bazën e kësaj firme ka në Zvicër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kur dikush për juve e bën një punë, le t'jap hakin, le t'jap maksimumin, le ta bëjnë perfekt. E pse tash është perfekt? Kur gjë, nëse nalmi veç të çka, vendosja kështu, t'jep me kuptu që se ka qelë kërkush që ta pe fabrikës. Këtu i kemi qëto prodhimet. Çdo sen këtu është original, është natural, 100%. E të Aronia e kemi këtu edhe një vull që me tregu që është 100% natural. Nëse s'është natural që kja Aronia, kush mundet me na pru fakte që s'është natural, i ka 10.000 euro dhurat, sfit për juve. A thua pranën e sati, se di, unë e për të thënë, këtë sfit për ta bëjë. Këtu i kemi që kjo është original, prodhohet në Kosovë në Prizren, mbillet qëtu për jashta ku keni me pa në video, domethënë me hektar toka është në tokat e Prizrenit, edhe shpërndahet në kretë Kosovën. E për vlerën e Aronis, kjo është mas pari, e dini si frut, kokrat vogla, paksit amla, paksit tharta, këto origjinën e kanë nga Amerika fillimisht, pastaj të ardhur edhe në Evropë. S'du me folë për ato se ChatGPT-ja ja u qëtë qysh mi ka qitë mu. Ama ka vitamina C, vitamina A edhe vitamina K. E masajna sa është i dobishëm për ata që janë me sheqere, pa sheqere, e me krype, me gjana tjera. Përveç kësaj bazës, në këtë fabrikë prodhohen edhe gjana tjera. Këtu i kemi disa, për shembull, kjo Aronia është 10% Aroni me mollë greke. Molla greke pas ka vlera edhe unë u habita. Këtu e kemi pashtu me Aroni edhe këto 10%, sak do më thonë, original, me orange. Këtë tjetërën e kemi me kanil. Dhe më thonë, këto janë 4 lloje tjera çaj, stil çaji, ti, me Aronia. Plus edhe pritet të prodhohen 5-6 deri në 7 lloje tjera të cilat kanë me dalë treja. Mashallah. Unë i kom provu të gjitha këto me kalimin e kohës se inja ta djemt, kjo e kemi edhe këtë me menta. Përveç kësaj, kemi edhe Aronia bante edhe reçeli, e lynë bukën, edhe bën bismillah në fillim, edhe hanë me dorën e djathtë. E këtu një lloje, të gjitha që janë pijet, janë edhe reçelnat. Dhe më thonë, mashallah paketimi ekstra, por edhe shija ekstra. Kemi pastaj edhe çajin. Edhe këto janë, dhe më thonë, Aroni me diçka tjetër. Për shembull, kjo është me mollë, me hibiskus, e tjetra me ment, e tjetra veç Aroni kompleta, jo. Shikoni, paketimet, mënyrë ekstra, si në Zvicër mo. E tash, ku mundi mi gjetë këto? Ose mundi mi gjetë në Prizren, ose i gjani në të gjitha pikat e shitjes, si në banatore, si në përmarkete në Kosovë. Po ashtu edhe numrat që keni mi pas telefonit këtu për kontakt, po ashtu edhe rrjetet sociale, faqet e internetit të shoku jonë, vlla jonë e Sati. Dhe më thonë në këtë fabrikë. Origin, esencë e kësaj është që kja. Këtë tjerat janë pasuset kësaj. Për vlerat e saj, unë nuk du se jam as mek, as ekspert i këtyne, thjesht më ka pëlqy puna këtyne dhe një me vite, se si punojnë, çfarë niveli, çfarë pastërtie mirët për që aty edhe prodhohet qëto. Çfarë përgjithësie, prandaj kur thash e certifikume që kja është, edhe sfidova që kush mundet me vërtetut kundër të 10.000 euro i ka dhurat, pse po e tha me kaq përgjithësi se e njeh njerëzit, edhe nuk bëhet kjo punë, kjo bëhet vetëm për art. Prandaj edhe ka emrin arti. Art of last. E bën njëri për pikë qefit. E bën se e dan këtë punë. Nuk ka nevojë për këtë fabrikas, për këtë reklamas, për kur gja. Thjesht i ka njëri sanët, po dënë me bon këtë për pikë qefit, për mi shërby njerëzve. Prandaj e janë bleni, përfitani. Sepse nëse i qyrim sasin, bukurin, shijen,
argjimet e tjera, çmimi është zero në krahasim me këto shërbimet të cilat i sjell kjo kompani. Nëse si u del që ku më thonë une, hajde një folni me mu. Unë e përgëzaj fabrikën, i përgëzaj edhe ata cilët janë të e bë këtë punë të gjithë prej të pari deri tek i fundit. Nuk du me zgjatë ma shumë, se do t'ju lëm pak dhe me pamje nga jashtë i objektit ose i fushës ku mbillen këto produkte ose aronia në veçanti, po ashtu edhe paketimi edhe gjanat të ngjashme që i kanë këtu. Do të përmendim edhe pak vlerat të aronisë, që unë s'di përmend shto dhe detyrohem me i lexu. Thotë thash përmban vitaminat C, A, K, minerale, pastaj hekur, kalium dhe antokanina, do të thonë antioksidant shumë i fuqishëm, përfitimet forcon sistemin imunitar, ndihmon zemrën dhe qarkullimin e gjakut, ul inflamacionin, mund të ndihmojë edhe në kontrollimin e sheqerit të gjak. Fakte interesante, thot është shumë më e vlefshëm se sa boronica, po ashtu edhe vjen mas farës zezë, domethënë në vlerat e saj, edhe ata që kanë luhatje tensionit përdoret aronia, po ashtu edhe për anemi, pagjaksi, rruzat e kuqe, gjakut, rruzat e bardha, gjakut, i keni oket gjitha këto. S'ki nevojë marrë deri këtu, në gjitha pikat, në banatore, do më thonë, pse në banatore, pse janë të shëndetshme, çdo kun mund me gjetë në për marketa. Zoti ju rujt, ju përshëndes. Selamu alaikum wa rahmatullah.